Atëherë do ta fillojmë një falënderim për çdo banor të Bashkisë Shkodër, për çdo pjesëmarrës në këtë votime të datës 30 qershor, për qytetarinë e treguar, për pjesëmarrjen e treguar deri në këtë moment. Mund ta them me plot gojë dhe me shumë krenari që janë zgjedhjet më të qeta të zhvilluara në Shkodër këtu e 28 vite të shkuara. Dhe kjo meriton vërtet një falënderim për çdo banor pjesëmarrës të Bashkisë Shkodër deri në këtë moment. Unë, për çdo banor toni, kam vetëm një thirrje në këtë moment. Në këtë orë të mbetur, deri në orën 7 mazditës, që mbyllet ligjërisht, zyrtarisht procesi i votimit, të rrisim pjesëmarrjen në kutitë e votimit. Pastaj, unë kam vetëm falënderime dhe sinqerisht, na keni bërë të ndihemi shumë krenar sot në syt e gjithë Shqipërisë. Faleminderit shumë dhe ftoj sa më shumë njerëz të marrin pjesë në votimin deri në orën 7 mazditës. Faleminderit. Faleminderit shumë, mirëpafshim.